Ajo është vetvetja. Një poezi nga Devi Shani. Ajo është lehtësisht e bukur, në paraqitjen e saj thjeshtësisht tërheqëse. Dëshiron aq pak sa mundesh, e jep më shumë sa ti mendon. Nuk bën kompromis as në ndjenjë, as në dashuri, as në shoqëri, as në urrejtje. Është fatkeqësisht e thyer nga ata që u besoi shpirtin. Me duar e shqeu nga vëndi dhe adhuroi atyre të cilët i avran. Nuk është e ndrojtur, as e vrasht. Nuk është e ftohtë, është e sinqert. Ka frikë, është e pasigurt tek njerëzit. Ka frikë se mos lëndoj sërish veten, duke i adhuruar të tjerëve. Nuk është një marionet, me ta askush nuk luan dot. Ëndrat ju shuan. Nuk mallkon askënd sepse ja prishi ato. Pas gjithë atyre që kaloi, ajo është akoma e brisht, si një petale luleje. Ajo është akoma po aq delikate sa lëkura e saj. Ajo është e ndjeshme, derdhlot, meket prej tyre. Kur i qajnë syt, i qanë dhe zemra. Ajo nuk ndryshoi. Pas gjithë atyre që kaloi, u rrit më shumë dhe filloi të vlerësoj veten. Mos i drejtoni gishtin, pasi asaj do i skuqen faqet prej turpit. I beshon akoma ndërgjegjja. Ka sedër, e është pikërisht ajo që se lejon me ul kokë. Mos ja drejtoni gishtin asaj, pasi brenda saj fshihet një përbindësh i pandalshëm. Lejojeni të jetoj, lejojeni të rikuperohet, lejojeni të rilind, lejojeni të ndroj, lejojeni të për gjithçka dëshiron. Ajo është vetvetja, ndërsa ne kemi frikë të jemi të tillë.